Mirë dita. Mirë dita. Nga jeni o vlo? Nga Kuksi. Nga Kuksi, si dukeni mirë? Mirë, po si po kaloni? Mirë. Këtu në Ligje mirë? Mirë, shyqyr Zotit. A më tregon kohën e vjetër pak, a ka pas naj të mira vetëm të këqija? Të mira ka pas edhe të këqija ka pas. A ma shumë të mira a të këqija? Për Zotin or ti, për në atë kohë, të mira ka pas, thuja se ma shumë. E, po bravo. Po pse? Se ishna të sigurt, kishna ligjin të fort, Enver Hoxha kish ligjin e fort shumë, për çdo gjë të vinke litar, nuk e lenke mu bo pasunik këte, tjetrin e tjetrin. Ku i more ti? Ku i more? Populli një lloj kishin, a kupton e? E në shtëpia flenshe rahat nga hajnat, a kish hajna? Jo, jo, me flet në oborr, në rrugë me flet. Me dyrë hapur? Pa, po, thot, merre çikën, gruen, le të ta shëtit e Shqipnin gjithë, se ne preke kusë se me thonë një llaf. Kur? Se e vinke në litar ai. E vinke në litar. Me ligj. O, vrasje. Shkopi Maliqit, a? Ligji Maliqit. A, ligji Maliqit. Po... Prandaj mu ma kanë lënë Kosovë gjyshi jem Maliq emrin. Po më ishalla nuk je si Enver Hoxha. E, edhe një pyetje. He. Shkollimi ka qenë i detyrueshëm a ju? Kush? Shkollimi. Shkollimi i detyrueshëm. Detyrueshëm. Pse s'shkon në shkollë ti? Një i mm. detyrueshëm ka qenë, edhe pse s'shkon në punë? Ku han ti si s'shkon në punë? Ku han? E fut parazit e çojke, e çojke në burg pse s'shkon në punë? E ti vëlla nga Kuksi, ku bon do intervista më herët, masi u ndru sistemi, po? nëpër qytete ndryshme, pa u njoft njerëzit. Po? Krejt thëshin se nisëm, kur e mur pushtetin Enveri, s'kishmi bukë për mrami, për mëngjes. Edhe ishte një musliman, thëshin ky turk, na ka shkel turki. Ishte katolik, thëshin është fashist italian. Ishte ortodoks, serb grek. Edhe filloi gjakmarrja, m'u vra Enveri, moni, moni hiç, për hir të popullit i ndaloi fetë. I mylli të gjitha këto. E boni një, e boni një, një vlla e boni. Po. Katolik, musliman, gjithë. Me ndalë vrasjen. Ndalin vllavrasjen. Edhe sot ju e kishi në mes veti pe shojshi mirë tri fetë. Po, po, tri fetë. Nuk kishi po, dallim, po martojshi. Edhe pse s'e kam problem. Katolik, musliman, martohen. Nuk martohen. Enveri pas, pat bon bunkeret, tunelet, për 20 vjet, m'u strehu populli, bukën e kishte, spitalin e kishte në tokë. Në tokë e kishte, me ujë, me gjitha, me... që m'u myll... E tash ti ke ardh në Ligje këtu për shërim me gruen, a? Sot a? Po këtu në Ligje, për shërim. Ku ka ligj këtu? E këtu një herë qysh ka qenë, a ka qenë me pagesë, në Ligje me shku, a pa pagesë? Pa, ça pagese, mo, ça pagese? Hiç, ligji ka qenë ligj edhe ligj. Punëtorët pa pagesa krejt. Pa se diskutohet punë. E faleminderit, Qofsh i nderum. Kalosh mirë. Edhe ti qofsh i nderum. Se unë këtu në Shqipni shoh burra, mashkuj burra krejt. Po dhe gra shoh burrnesha. Ndërsa te na në Kosovë ka ma shumë mashkuj se burra. Po, po, ju... Se me gra nuk flasim fare. Ju gratë i doni ma shumë se, se ne. ma shumë se vetën. Hece plak. Faleminderit. Jo, Levije.